Uniforma e dalon me zgravet e tjera. Spaletat mbi supe tregojnë gradën në radhët e forcave të armatosura. Kjo është Denisa Pëllumbaj, majore në forca detare. Në një intervist për Ora News, ajo tregon se përse zgjodhi të vesh uniformën ushtarake. Unë vim nga një familje ushtarakësh. I mat ka qenë ushtarak, edhe më ka pëlqyer dhe më ka tërhequr shumë kjo pjesa e disiplinës, e korrektësisë. Misioni i Shqipërisë mbetet më sfiduesi, por edhe më i bukur i për të. Kur vesh të uniform, merë parasysh jo vetëm benefitet që sjetë këtë uniforma, ke dhe detyrime. Akordimi i punës edhe familjes shpesh kanë qenë të vështira, por thot se ja ka dalë. Unë kam bërë disa trajnime jashtë vëndit, në periudat të gjata kohore, dhe në këto trajnime unë kam pasur djalin, të cilin e kam lënë me bashortin edhe normalisht që ka qenë shumë e vështirë. Pastaj kam marrë pjesë edhe në misionin e parë që kam bërë në karrierën time, në KFOR, është në Prishtinë. Ka shumë vite në forcat e armatosura, e sot ndihet e arrir, e ka dhe një mesazh për të atin. Babai është krenar, edhe unë i them babi ja dola. Ja dola të përfaqësoj dhe njësisht në ushtrinë shqiptare emrin e tij, ta vazhdoj historinë e tij. Ushtarakët të ruajnë paqe në botë, e paqe për të do të thotë siguri. Prania e ushtrisë në një vend, si edhe si Shqipëria, siguron i jep një siguri vendit. Në çfarë do lloj momenti ata do jenë të mbrojtur. Kush ata? Ne shqiptarët. Sigurinë kombëtare e kemi le të themi që është në nivelet më të larta. Nëse do të kishte një vajzë, do të ushqente me frymën që të ishte pjesë e forcave të armatosura. Me bindje të plotë them po. Mesazh ka edhe për vajzat e gratë të tjera që ti bashkohen forcave të armatosura, jo vetëm për një pagë, por edhe për të bërë karrierë. Unë i ftoj jo vetëm të rejat e Republikës së Shqipërisë, por të gjithë të rinjtë, të bëhen pjesë e forcave të armatosura. Shembull jam unë.